Quhem Kastër Tusha, jam me profesor inxhinier mekanik, kam përvojë në industri mekanike gati 30 vjeçare, aktualisht punoj pranë autoshkollës Tusha me Astik Tiranë për dhënien e programit teorik në autoshkollë. E shoh të arsyeshme që krahas zhvillimit teorisë në autoshkolla, të afrohet këtë shërbim edhe online në platformën matrix.al. Qëllimi i këtij shërbimi është të rrisim sigurinë rrugore nga drejtuesit e mjetit, duke përvetësuar sa më mirë programin teorik të hartuar nga Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimeve të Transportit Rrugor. Programi përmban njohuri të plota për sinjalistikën rrugore, për sigurinë në rrugë, si dhe njohuri më domosdoshme për mjetin, ndërtimin e mjetit, rrugën dhe ndërtimin e rrugës. Në përfundim të kursit, ju do të jeni të aftë në shtroni testin teorik dhe sipas të shpallën fitues në kursin teorik, do të vazhdoni kursin praktik pranë autoshkolla për të ushtruar në drejtimin e mjetit. Për të qenë pjesë e këtij programi, ju ftoj të ndiqni në portalin ton online matrix.al.